Përshëndetje nga unë Klara, mirë se vini në kanalin ton në YouTube Reflex. Sot do trajtojmë një temë mjaft interesante. Mos harroni të na bëni subscribe. Na ndiqni. Çfarë mendimi ke për vajzat që shajnë dhe ofendojnë? Të them të drejtën, nuk më pëlqen as pak. Nuk më pëlqen as te meshkujt dhe lëre më tepër te femrat që është një çënje delikate, që i shkon delikatesa, butësia, komunikimi i pastër. Vajzat që shajnë ofendojnë? Vallaj më i ka ngel, i ka hik çdo gjë bukurit mos. Pra ju men dakord as për jonën as për tjetër, o turpi më i madh. Turp të ken. Turp më të ken, pse më shop, pse më ofendu? Shkodrane, lezhiane. Lezhiane. Po mendoni që vetëm vajzat nuk duhet shajn apo edhe djem? Edhe djem më i burnesh, pak shajn, i fije. Djem. Djem. Vajzat as i fije. Po djem mos i shajn vajzat ama. Jo ma. Vetëm djem mes vetit. Djem mos bën legena. Vajzat janë më të mira, djemët janë më shumë legena. Nalt fare. Nalt? Po. Bravo. Jo, së është të tike. Po, për djemë që shajnë? Së është të tike. Duhet shajnë djemë apo vajzat? Pasnare. Personalisht mendoj që së është dash tërhejse, si trajt kur shikon vajzat, por në fund fundit mendoj që janë të lira të silën si të duan. Me më shajtë mua? Së më shajnë njerë me thëmë drejtë. Po janë ndodhi që të shau? Ndodhi. Në shoqëri ke vajza që shajnë, sigur, se gjithë kemi. Normal, po mu së më shajnë, pra kjo është. Je i fort? Jo, më të shaj fort. Po mirë, në qëfë se do e shikoj e motrën të ndë ose kushërirën, duke sharë, qa do i thoje? Zdi si dumë, si të reagojnë, dhe më thë. Po s'ka rasis në herë të thush mos folë, ose nuk u ka lezet? Po, varë, dhe në herë s'ka lezet, po të proje këshu, po i shpëtoje këtë bjumë. Pa dashje. Ajde, i falet. Po më duket shumë banale për një femër që të shajë dhe të ofendoj, nuk duket normale, kështu që. Po legjitimon faktin që vetëm meshku duhet shajnë? Po nuk më duket normale që një femër dhe një mashkull, dhe i mashku nuk është normale, po një femër më duket edhe më pak edhe më shumë banale akoma. Në ka rastisur ndonjëherë në shoqëri që një vajzë të shajë? Në Tiranës ndodh gjithmonë, kështu që nuk është jemi në një popull kulturar i madh. Mendim shumë negativ kam. Pse? Si shkon, as i vajzat. Pse çunave ju shkon? Jo, as çunave. Po pse thua që nuk ju shkon? Po si shkon, mëse si rrugaç. Janë të reja, tash është ndryshe puna. Është janë, është. Do me thënë, duhet presim që të rriten pak, që të piqen. Po, sigurisht, mos e qitë fjallë e keqe paragoje. Mënim të keqen, zdo të shaja e të ofendoj njëri. As djem të as vajzat? As vajzat, as djem, zdo të ofendoj. Nipi juaj është kë? Po, nipi. Në qofë se kërë rritet, do shaj dhe do ofendoj vajzat, qa do i thoni? Do e dukem, do e kritikojmë, hape. Po shmendimi tyre, si të duan ata. A nuk është pak e rëndë që vajzat ofendojnë? Po e rëndë është, po të shikoj dihun se qërë rethanat, shkaku, se shkak pasoj. Nuk është etike për një gotë? Zmenim të njërë jo, po. Ty të ka ndodhë një jetë shash në mua betë sipër? Po. Dhe si kanë reaguar djemët, sepse zakonisht djemët janë pak të repë? Kanë reaguar keqë. Pra ti thua është okej që vajzat shajnë? Ta një okej sështë, po... Del! Leje dojtë i ki. Falem derit. E po është të treta e tyre, pse do të minarë? Po djemët dhe bura që shajnë? Shumë gabim, shumë gabim. E kuptoj, ju mrastisni që të gjoni vajzat që shajnë dhe ofendojnë. Ju jeni këthyre ndo njerë? Nuk në loj njëzës e që flasin rrugëve. Por që ndihë një rëndë kërinë gjoni, po e po? Vetëm se unë nuk një gjoj mirë. Pas kësh pëtu, do me thënë? Shumë vajzat pa edukata, nuk di që atë themë. Keni në shoqërin të uaj vajzat që shajnë dhe ofendojnë? Në shoqëri fare. Ti do e pranoj një të dashur që shanë, të jesh në mes të shoqëris dhe të filloj të shajë kod palidhja. Shqipar dhe se që është shqyrirë dhe që a pjesë do jenë, nuk ka lidhje farë. Mendoj që s'kan edukatën e durë nga familja. Po pse, shara e definon një njëri, është me edukatës e jo? Po aty duket pasaj qa personi është. E mira është që mos shaj, po të flasim e fjallët e durë. Ju keni në shoqërin të uaj njërës që shajnë, vajza që shajnë? Jo, vajza jo, po djemë, më shumë. Jeni dakor që djemë të shajnë dhe vajzat mos shajnë? Mime, djallit i falit, nuk ka problem, kurse vajzave mendoj... Se cili ka opinionin e vetë, edhe jo që shanë dhe ofendon, është... Nuk kam në i mendim negativ për ta. Keni në shëqërin tuaj vajza që shajnë? Pa tjetër. Si reagoni kur shajnë ato? S'kam dhe i reagim, është bërë për kujse e modu si vajza të shajnë. Do toleroni që dashura juaj të shante? Varet, nëse mua jo. Për të tjeret po? Pa tjetër. Idiota. Pse me ndoni kështu? Po sepse femra nuk duhet të shajë asjerë. Po djemët?
Djem të absolutisht në mënyrë kategorike. As vajzat as djem? Asher. Po, s'duhet të shaj, sepse në vitin 2021 që kemi arritur, është kulturë e keqe. Po ndoshta duke qenë të keqe. Ndoshta duke qenë 2021 që ju jep më shumë liri. Po pra s'duhet të shash e të ofendosh. Mendojnë që kështu duken më cool, më në mod, duke shar dhe ofenduar? Jo, unë se quaj mod, të shash e të ofendosh, prek atë ose atë qoftë mashkull, qoftë femër, e një fjalë negative nuk ndikon mirë për... Ju keni vajza vetë? Nuk i keni gjuar kur duke shar? Jo, as cigare, spin, as një gjë. Ka shumë gjëra që ndikojnë të ato. Është kultura që ato e kanë marrë në gjenezë, në rritje. Kjo është arsyeja e parë. Pastaj të tjera, shoqëria. Do toleroje që e dashura jote të shante? Absolutisht, ja. Do e ndaje? Nuk do ta ndaja, por do ta... Do edukoje? Kritikoja. Faleminderit. Jo edukim, kritikim. Janë shumë të pështira. Të pështira? Nuk ju ka lezet vajzave të shaj. Po të shunave ju ka? Jo, asë shunave me thënë drejten, po ju ka pak. Po ne kemi gjuar dhe meshkuj që shajnë, pse duhet jetë kaq kompleks të femrat? Si që shpreha dhe në fillip, nuk më pëlqen të këtë dyja gjinit, pa bërë ndarje. Nuk më pëlqen fare kjo komunikimi dhe jargoni që përdoret të krinia i gjërësat, me të shara dhe në të thirur të njëri tjetërit në këtë mënyrë dhe jo në emar. Por të femra, duke qënë se si që thash, është më e but, është më e ndjeshme, është më sensibël, dhe është piknisja e përcjelljes së kulturës, më duket shumë e vrazhë të ajo lojësia. Kënë shoqëri i vajza që shaj? Jo, s'kam, normal. Paske halal të gjithë, a? Po, normal. Njëra, kënë shoqërin të ndë vajza që shaj dhe ofendojnë? Po, kam shumë. Qa u thua? U thua e pështirë? Jo, e pështirë nuk jo them, po se o them do të nësut, po mos shani, mos... Do doje që e dashura jote të shante? Jo, ku. Qa do bënte në që se do shante? Qër do bëja unë? Ju keni në shoqëri vajza që shajnë, ndoshta në muhabet me njëra tjetrën ose me të tjerë. Kush nuk ka? Okej. E pa tjetër. Mbasë ndonjëherë kemi shkelur dhe ne, edhe ne jemi një ndër këta. Janë pa edukat. Kush mendoni që ka faj për këtë? Kanë edukat, ka edhe familja, edhe vetë ato që janë të paformuara, edhe shkolla. Po hiqë janë pa edukat. Kush mendoni që ndikon në këtë gjën? Hiqë mendje madhësi e tyre. Po familja? Po, ja, familja. Shoqëria? Ja. Edhe mundet. Shkolla? Ja, se besaj shkolla. Shkolla e edukon besaj. Kush mendoni që e kanë fajnë për këtë? Besoj edukata familjare nga ty një zi qka. Shkollimi, faktori shoqëror. Mungesa edukata? Mungesa edukata. Ajo një dhe kultura, dy shkolla, tre, janë me kryesoret. Pra ju thoni që këto tre faktor ndikojnë? Sigurisht këto, edhe rrethi që të rrethon, ambienti shoqëror, ku me kë kalon kohën. Shpresoj t'ju ketë pëlqyer videoja dhe mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton Reflex. Paçim!